Tani, planifikimi i shpërndarjes fondeve për rregullimin e shtëpive pas thirrjes së tretë, thirrje e cila ka ndodhur në muajin nëntor dhe dhjetor, përpara se ligji elektoral të thoshte që do mbyllet porta, planifikimi i kësaj është diçka që nuk ndodh rastësisht, por që është planifikuar në kohë, në mënyrë zgjedhjeve. Po jo, po nuk mund të bllokonim çdo lloj procesi nga data 25 dhjetor deri 25 prill. Fakti që kanë ndodhur këto zona se ka një drejt, ka një tempizëm dhe siç e tha dhe Arbri, nuk ka pasur aq impakt tek pjesa e rezultatit. Pra ky është një interpretim i diçkaje që është bërë. Pra, unë kam punuar edhe Ministria e Financave. Ka një planifikim se si shpërndahet buxheti në çdo vit. Nëse projektet nuk fillojnë procedurat në 3 muajt e para të vitit, ka gjasa që projekti të mos mbaroj apo të mos ekzekutoj pjesën e fondeve deri në fund të vitit, sepse vonohet. Dhe shteti nuk mund të filloj të bëj shtetin në muajin e 5. Së dyti, zotria në fjalë që paska ndjekur shumë zgjedhje në Shqipëri, paska harruar një periudhë shumë çuditshme të Shqipërisë, vitin 2013, kur marshohej administrata për të mbushur sheshe e mitingje dhe përdoreshin borderot për të bërë presion për votë. Kohë kur ama, me frymë, opozita fitoi bindshëm zgjedhjet dhe e mundi majorancën e atëshme, e cila përdorte të gjithë punonjësit, ata mbarojnë. Mos më jepsi shembull fare. Po nuk më pëlqen fare kjo punë. Çfarë do të thotë fakti që e ka bërë ai kryeministi do bëni dhe ju? Jo. Çfarë do bëj? Justifikon ti veten që sot është përdorur shteti sepse e përdori diku 2015. Unë e para sapo ta provova që shteti nuk është përdorur. Ti e provove që shteti, çfarë janë ato rezervat e shtetit që shpërndajnë ushqimin? Ju këshilloj të qetësoheni pak dhe ndoshta duhet a çfarë janë ato? Çfarë do thotë? Çfarë janë ato? Që shpërndajnë rezervat e shtetit në zgjedhje. Çfarë? Nuk është përdorimi i shtetit? Ose patronazhistët që marrin ato të dhënat e qytetarëve shqiptar, nuk është përdorimi i shtetit. Ta marrin përgjigje nga. Nuk është përdorimi i Albanisë. Ka një problem, ky nuk është problem i Partisë Demokratike, Partisë Socialiste. Kjo domethënë. Është problemi i shtetit. Ky nuk është argument fare. Është problemi i shtetit, si që ka argument. Po jam të na punosh përgjigje. E para një herë kjo e zgjedhura e të parë gjërave selektivisht. Se selektivisht. Për çka ka këtu selektive? A mund të qetësoheni, ta dëgjoni? Jam shumë i qetë, nuk ka gjë selektive. Po më lë të mbaroj dy fjalë. Problemi është tek ju zotri. Nuk po arrini të dëgjoni asnjë fjalë të plot. Unë nuk dëgjova se çfarë thënë, nuk është përdorur asnjë gjë. Ma bëhet kot. Pra, ta të lidhemi edhe me zotin Shabani, se ndoshta mund të bëhet pjesë. Mirëmbrëma zotin Shabani, vetëm ta përshëndes. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me neve sonte. Zoti Shabani, ne po flasim për rezultatin e zgjedhjeve, vetëm të mbaroj këtë fjalën xhafaj dhe të jap fjalën. Po. Zoti Shabani ka jetuar për kohë jashtë. Dhe unë jam marrë me zgjedhjet edhe në Amerikë. Sistemi patronazhimit ndodh në çdo vend. Nuk përdoren të dhëna personale, përdoren të dhëna që janë publike. Dhe të dhënat që janë publike, janë publike, janë domen publik. Pra, ka aplikacione në Amerikë për të shkuar quhet Get Out the Vote, GOTV, ku sipas aplikacionit i shikon shtëpit në hartë, janë aplikacione, janë falas online. Të gjitha partitë i përdorin në Amerikë. Okay. Dhe më ka ndodhur dhe mua, si pjesë e një projekti kur kam qenë në shkollë atje, që duhet të bëja 8 orë përfshirje një fushatë elektorale që e zgjodha aty sigurisht nga e majta, ku kam bërë të njëjtën që duke patronazhuar njerëz për të votuar. Pra duke shkuar, duke trokitur në dyert, duke i pyetur njerëzit për këtë do votonin, sa antar ishin, nëse do votonin apo jo. E morëm. Kjo është diçka që ndodh. Shabani, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. U futet në këtë garë elektorale me shpresën për të marrë mandat dhe për të qenë faktor në parlamentin e ardhshëm, por nuk rezultoi kjo që ju prisnit apo nisma thurje priste. Çfarë ju dëmtoi ose ju pamundsoi të qenurit në parlament? E para është sistemi zgjedhor. Ne u futëm në zgjedhje me besimin që këtu në Shqipëri ka një nevojë ekstrem për të ofruar një ofertë të re politike që besoj që ne e ndërtuam, por nuk arritëm dot që të merrnim atë mbështetje që ne besonim që mund të merrnim që në këtë fazë të procesit. Megjithatë, ne kemi marrë 10.216 vota, që do thotë që në një sistem proporcional kombëtar, si ai që përsi ne kemi luftuar gjithë këto kohë, Pano Soko, i cili ishte i pari i listës tonë, sot do ishte në parlament. Pra, nëse duhet të përgjigjem shkurt pyetjes tuaj, që na pengoi është sistemi zgjedhor. A do të ishte mirë një përpjekje të gjatë në fakt për ndryshimin e sistemit, për listat e hapura, a nuk ishin të hapura listat kësaj radhe? Jo, shiko, betejë që ne kemi bërë ka qenë që të kemi një sistem proporcional kombëtar, pra të mos ketë ndarje rajonale, sepse ndarja rajonale prodhon atë që ta shembulli është i qartë. Pra,
prodhon ato që 10.200 qytetarë nuk përfaqësohen dot në parlament sepse ndarja e zonave zgjedhore është bërë në mënyrë të tillë që votat e tyre nuk përfaqësohen dot, nuk prodhojnë dot një mandat. Megjithëse janë mjaftueshëm vota për një mandat. Në lidhje me listat e hapura, listat kanë qenë gjysmë të hapura, këtë e kemi diskutuar edhe më parë. Ajo që ne kemi propozuar, se ne kemi çuar në parlament një projekt ligj të plot. Ajo që ne kemi propozuar ishte që listat jenë 100% hapura, që njerëzit të zgjedhin të votojnë për emrat e kandidatëve dhe renditja të bëhet mbas votimit. Dakord, dakord, e di dhe s'ka ndodhur thoni ju, por edhe ky lloj sistemi që u aplikua në zgjedhjet e 25 prillit solli edhe parti të reja. Besoj që me përfaqësim shumë të mirë në parlament. Kemi partinë e Tom Doshit me 3 deputet. Ju nuk e arritët dot as pragun e një deputeti. E vërtet. Unë besoj që tashmë jeta parlamentare do të jetë shumë e plot me praninë e Zotit Tom Doshit. Tom Doshit ka dhënë ndërheqjen fakt nga mandati i tij, por do të zëvendësohet nga kandidati i fortë në listë në qafën. Besoj që në 30 vjet demokraci arritëm më në fund që kemi tre deputet nga partia Tom Doshit. Besoj që nga ky moment ne mund dorëzojmë gjithë përpjekjet tona për transformimin politik të Shqipërisë. Çfarë do thotë kjo? Është ironi? Po, tash ju thatë që kjo ka sjell gjëra të reja, tani nëse kjo është gjëra. Jo, sistemi zgjedhor solli dhe parti të reja me mandate konkrete, prandaj po them. Jo, Zë Andreu, nuk e solli sistemi zgjedhor. E ka sjell këtë gjë, domethënë që unë nuk mendoj që është fenomen pozitiv. Po, sistemi zgjedhor jo, programi elektoral jo e jo. Kandidatët unë besoj që nuk i njeh njëri, kështu që gjithsesi nuk është etike të diskutojmë për këtë, po unë nuk besoj që ky është një zhvillim pozitiv në jetën politike shqiptare. Okej, Arborita i ka për të bërë një pyetje. Zoti Shabani, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Unë kam një pyetje në lidhje edhe me organizimin tuaj të brendshëm. Mos ndoshta pati ose çaloi aspekti që ka të bëjë me mesazhin që ju i përçuat elektoratit se në disa pjesë për mendimin tim dhe duke lidhur pak edhe me atë mesazh politik që dërguan edhe partitë e reja, sidomos lëvizja ndryshe apo Bindja Demokratike, pati një qasje disi më agresive ndaj opozitës dhe pak më zbutur ndaj majorancës. Ndërkohë pas 8 viteve qeverisje të Zotit Rama, mos ndoshta duhet ishte pak e kundërta për të maksimizuar pak edhe, po themi, kapitalin elektoral, sidomos të ata votus që ishin të pavendosur, që mesa mbaj mend ka qenë edhe fokusi ose target grupi juaj kryesor. Analiza juaj është drejt, faktet janë gabuara. Pra, ne nuk kemi qenë tash për fare me opozitën, jo sepse nuk ka pas gjëra për të marrë me Bashën, por sepse Basha si ishte në pushtet. Ne jemi marrë vetëm dhe vetëm me Edi Ramën, sepse Edi Rama është mbushtet. Dhe Edi Ramën e kemi kallëzuar në SPAK, kemi denoncuar, kemi protestuar, kemi folur për abuzimin e pushtetit, nuk kemi marrë fare me opozitën. Sepse me idenë që ka qenë aq i dobët sa s'ia vlen të as të harxhojë kohë. Ndërkohë që çka ka bërë Patozi dhe Josefina Topalli, besoj duhet të pyesni ato, s'kam në lidhje me ta, po ne nuk kemi fare këtë. Fakti që Partia Socialiste ka 74 mandate në parlamentin e ardhshëm, edhe aktualisht por që në parlamentin e ardhshëm, opozita ngelet sërish në opozit. Sa të lehtë e bën politikën në parlament ky lloj formati që është tashmë? Dhe ju vetë, çfarë do të bëni më pas? Do të kemi akt dorëheqje siç bëri Zoja Topalli? Nga partia? Po merrem me të dytën. Unë mendoj që ai i cili ka në dorë të gjitha vendimet, pra në qoftë se kemi një parti piramidale, ku kryetari vendos gjithçka, suksesi është i tij dhe dështimi është personal i tij. Ky nuk është rasti në Smusturje. Ne jemi një grup horizontal në organizim. Ju siç e dini, unë nuk kam qenë as kandidat i parë në asnjë nga qarqet. Ne vendimet i marrim kolegjalisht, ka shumë vendime të cilat unë nuk kam qenë dakord, por që kjo është demokracia e brendshme në Smusturje. Dhe kjo ka të bëjë lidhje me përgjegjësinë personale të kryetarit. Në lidhje me dorëheqjen në këtë fazë, unë mendoj që ajo që ka dëmtuar, dhe në fakt çmimin e kemi paguar dhe ne, ajo që ka dëmtuar të gjitha alternativat e reja është se vinë, futen në zgjedhje, kërcasin e ikin, gjenë nga i punë pas zgjedhjeve. Ndërkohë që këtu ajo që është rëndësishme është qëndrueshmëria, duhet me qëndru, duhet me vazhdu edhe për të rikthyer besimin e qytetarëve. Pra sfida vazhdon, njësoj siç tha edhe Zoti Basha. Zoti Basha ka
8 vjet në opozit, ka qenë 2005 në minister, kështu që unë besoj që nuk ka të krahasuar me mua që kam 3 muaj që e kam nisur këtë punë. Po, ne kemi një betejë për të bindur qytetarët që të futen në zgjedhje, sepse i pjesë shumë madhe votuesve kanë zier prapë mos votojnë. Okej, okay, sërish Barbara Hitaj ka një pyetje. Kam edhe një pyetje zoti Shabani, nëse do keni një ftesë për të bashkuar me ndonjë kamp opozitar, nuk e di, një front i madh opozitar, do t'i përgjigjeni pozitivisht apo do vazhdoni në ato parimet tuaja dhe nuk do keni më plane për të afruar ose për të bashkuar në një koalicion të madh opozitar? Ne kemi tentuar që të bashkëpunojmë me forcat e reja, të cilat nuk kanë gisht në vjedhjen që është bërë Shqipërisë. Tani, ata të cilët kanë 30 vjet që vjedhin Shqipërinë dhe ende janë të pandëshkuar, pra ende nuk kanë paguar për atë që kanë marrë shqiptarëve, jetojnë në Rolling Hills apo vjelin atë djamën që kanë akumuluar gjatë pushtetit, unë nuk i shoh si, nuk ndajmë asnjë gjë përbashkë, as ideologji, as parime, as mision. Okay. Kështu që jemi shumë gatshëm bashkëpunim me forcat e reja, siç thash, vetëvendosja, sindikata minatorëve, pra ata të cilët kanë një qëllim të përbashkët me tonin, po jo të tjerë, sepse asaj nuk është më bashkëpunim, është pazare, dhe ne nuk pishta ashtu, nuk do kishim kësaj pune fare. A do të ankimoni procesin zgjedhor? Keni dyshime për manipulime apo tjetërsim të vullnetit të qytetarëve në zona të ndryshme? Shiko, ne kemi marrë shumë seriozisht votat e qytetarëve. Për qenë sinqert, i kemi mbrojtur, do të thënë kemi monitoruar për gjithë procesin, minut pas minute deri në fund. Ka pasur 2-3 parregullsi, të cilat nuk besoj që e përmbysin rezultatin, ato sigurisht që i kemi raportuar, i kemi denoncuar dhe do t'i ndjekim formalisht, por nuk besoj që kjo përmbys rezultatin. Problemi këtu nuk është me administrimin e procesit, problemi këtu është me sistemi. Sistemi është dizajnuar keq. Okay. Është dizajnuar për të avantazhuar një palë kundër palëve të tjera ose më saktë kundër interesit publik. Okej. Okay. Unë falenderoj Shabani për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit. Faleminderit procesin dhe përshëndetje ata që suksesin. Faleminderit. Ishim me Endri Shabanin, drejtuesin e Nismës Thurje. Në fakt Nisma Thurje kësaj radhe nuk prodhoi as mandate zoti Xhafaj dhe ju la komod edhe pavarësisht kritika apo akuzave që ka bërë ndaj kryeministit Edi Rama. Unë besoj që kritika është një gjë krejt normale politik. Dhe besoj që ka vend për partitë vogla, që duhet të jenë më të organizuara sigurisht, 3 muaj, siç e tha edhe vet, nuk mjaftojnë për të ngritur atë që është edhe fryma dhe organizimi që duhet për të përballur me zgjedhjet. Unë vet kam nisur një parti e vogël, kështu që jam i bindur për sfidat dhe për problematikat që hasin lëvizjet e vogla, sidomos në zgjedhje të cilat janë polarizuese, sepse sa më shumë afrohet dita e zgjedhjeve, aq më shumë votuesit ndahen dhe zgjedhin kampet e mëdha, kauzat e mëdha. Por, nga ana tjetër, ajo që besoj shumë fort është që kjo nuk është një diskutim i të lënurit dhe i të qënurit komod. Ne kemi pasur 2 vitet e fundit për pos këtyre krizave, një vullnet shumë të madh nga ana e opozitës jashtë parlamentit për të krijuar kriza të tjera dhe kriza të reja. Dhe besoj që në një farë mënyrë, duke filluar që nga kriza e kontrollusëve të trafikut ajror dhe deri tek skemat e tjera që janë përdorur për të baltosur në fakt atë që ka qenë një proces, cilët edhe palët e tjera e pranojnë që ka qenë një proces model dhe tërësisht normal i administrimit zgjedhjeve dhe i gjithë procesit votimit dhe numërimit sigurisht. Dhe besoj që kjo nevoja e pafundme për të vazhduar të krijuar një krizë të radhës, se nuk mund të jetë gjithmonë frika përballë shpresës. Duhet një pikë që të ketë një refleksion mbi atë që duhet të vijë pas. Okej, okay, e kuptoj. Dhe ky ka qenë besoj problemi i madh. Edhe ndërkombëtarët, Arbër dhe Vokshi kanë pranuar ose në një farë forme kanë certifikuar procesin zgjedhor të 25 prillit. Do të flasim me dy kolegë gazetar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Franca më pas, do ta kemi komunikim edhe me panelin, por do të shkojmë në publicitet.